Kryetari i komunës së Prizrenit, Shaqir Totaj, në televizionin Besa, në intervistën përmbyllëse, ka thënë se vitin që po e lëm ishte një vit relativisht i arritur dhe i suksesshëm, duke numëruar mbi 50 projekte të realizuara. Gjatë vitit 2023 kemi tregu një performancë shumë më të mirë. Jënë hapë shumë projekte, diku 55 projekte kemi pas të trashëguar nga viti 2022, edhe një afërsisht një 60 tjera jënë hapë gjatë këti viti. Po e përmendi kështu ma esencialet projektin e deblokimit të rrugës të tranzitit, që ka qenë një projekt interesant, jo shumë i fështirë për të realizu, përshka këse kur ka vendosmëni, gjithmonë gjithet zidhja, mirë për rezultatet janë shumë të mira, përshka këse është letësu lëvizja nga lagja Dardania në lagja Narbana, edhe ajo pjesë rrugës tranzitore anena, kanë hypë qmimet e patundshmënive, edhe ka pretendime për më shëndru në një kanë tjetër ndërtimit e tonë rruga. Pas të e kemi bon rrugën tjetër nga TEA-ja deri të pompa e karburanteve Arbria. Kemi pas shumë intervenime në infrastrukturë rrugore në qytet, disa rrethrotullime, disa rrugë, ndërtimi infrastrukturës në lagjen Barancuri, ndërtimi infrastrukturës në lagjen Dardania, si projekt shumë i rëndësishëm me konsideroj edhe shtrimin e trotuareve me kubza. Edhe kur kjo kombinuat me projektin e cili veç ka fillu restaurimi rrugës Shuaib Spahiu, edhe Shëdravanit që fillon pranverë, atyre kompletojmë qashtën e pjesës historike të qytetit pra të Shëdravanit, ka pasë dhe shumë projekte tjera, si kur që është renovimi kompleti qendrës sportive, renovimi shtëpisë kulturës, i cili pritet që në pranverë të përfundoj, edhe shtëpia kulturës të rikthehet në funksionim normal, po ka dhe shumë projekte tjera, në periferi të qytetit, sigur që është projekti në zhur, që është shumë e rëndësishëm vendosja e macëve të ujit jashtë pronave private, që stabilizon furnizimin me uj edhe i ullë humbjet, edhe natyrisht ka dhe shumë projekti tjera më të vogla, tërtimet të shkollave të ambulantave, të anekseve të shkollave, të anekseve të ambulantave, të cilat besoni është shumë e vështirë për mi majtë men në krejtë ato. Ka njoftuar edhe për bashkëpunimin me administratën. Puna ekipore është qelësi i suksesit. Këtu po duhet të citu Michael Jordanin, se edhe ti, edhe teleshikuesit tonë e dinë që unë e du basketbollin, edhe kum pas një punim seminarik për menaxhmentin e Chicago Bullsit. Michael Jordani ka thonë, një lojtar i mirë, një lojë e fiton vetë, po ekipi e fiton kampionatin. E tash, të ndërtimi frimës ekipore është shumë e rëndësishme me trajtimi që i bëhat stafit, edhe kompetencat që u ipën, edhe liria që u ipët në vendimarje, edhe në marrën iniciativave të ndryshme. Fatmirësisht, drejtorët e kanë kuptu drejt këto, edhe asë njerë s'ka pas asë një tendencë që dikush më qëllim me deviju. Normal që gjatë punës ka gabimet vogla, pa ato janë gjona të kuptushme edhe janë gjona normale, edhe tretmani që unë e kam ndaj ekipit është se kryetari është i pari ndër të barabartit. Kështu funksionojmë. Nuk ka arruar të flasë edhe për bashkëpunimin me qeverinë qendrore dhe nuk është për t'u dëshiruar.